Deti ka nxjerrë në Breg një prej dy peshkatarëve të humbur që prej mbrëmjes së datës 4 janar. Burimet policore kanë bërë të ditur se trupi është zbuluar në bregdetin e Bishtit të Pallës, ndërkohë mësohet se vijon ende kërkimi për peshkatarin tjetër. Trupi i pajet është dërguar për në morgun e Spitalit Rajonal të Durrësit dhe aty është identifikuar nga të afërmit. Peshkatari trupi i pajetit të cilit u gjet në Breg ishte Avni Shahinaj. Zhdukja e peshkatarëve ndodhi mbrëmjen e 4 janarit kur ata kishin dalë për peshk me një varg të vogël. Dy peshkatarët, Avni Shahinaj dhe Bekim Meçinaj, kishin dalë në det në zonën e Gjirit të Lalzit në sektorin Rinia. Alarmin për zhdukjen e tyre e kishin dhënë familjarët, pasi ata nuk kishin kthyer dhe nuk kishin mundësi komunikimi. Një ditë më vonë ekipet e kërkim shpëtimit arritën të gjejnë varkën e cila ishte nxjerrë në breg, por jo peshkatarët. Në operacionin e kërkim shpëtimit u përfshin mjetet e rojës bregdetare dhe të policisë së kufirit dhe migracionit, si dhe dy motovedetat më të mëdha që disponojnë forcat detare, Anijet Lisus dhe Iliria. Në ditët në vijim, sipërfaqja e kërkimit u zgjerua ndjeshëm duke ushtrirë deri në gjirin e Durrësit, por pa rezultat. Tani, pas gjetjes së trupit të njërit prej peshkatarëve të humbur, mësohet se kërkimet do të përqendrohen në afërsitë të zonës së Bishtit të Pallës për të parë mundësinë e gjetjes edhe të peshkatarit tjetër.